Gjigandi hotelerise Accor kanë bërritur edhe në Shqipëri, kjo fal një marrëveshje mes Balfin Group dhe Accor International. Zv.presidentja e grupit Balfin Ardiana Sokoli na tregon se çfarë do të thotë kjo për turizmin në vend. Accor vjen në Shqipëri nëpërmjet një marrëveshje që ka firmosur me Balfin Group për ndërtimin e hotelit me 5 yje në Green Coast. Accor është grupi ndër grupet lider ndërkombëtare në fushën e turizmit dhe kjo është një arritje mjaft e madhe për grupin Balfin, por jo vetëm, është një arritje e madhe për turizmin shqiptar. Grupi Balfin ka një fokus të veçantë për të zhvilluar industrinë e turizmit në vend dhe e ka treguar këtë përkushtim përmes seriozitetit të projekteve të deritanishme në këtë sektor, si edhe projekteve që do të vinë. Por pse është zgjedhur një markë ndërkombëtare për hotelin? Një markë ndërkombëtare sepse marka sjell standard dhe standardi sjell turizëm të qëndrueshëm. E veçanta e M Gallery është sepse lejon investitorin, praktikisht na lejonte ne që të personalizonim stilin, të personalizonim dhe të përdorim historinë, të përcaktonim një rrugtim që klienti do të bënte. Të gjitha M Gallery në botë janë unike, janë të veçanta dhe janë të ndryshme. Turizmi është një motor i madh për zhvillimin ekonomik, veçanërisht në një vend si Shqipëria, e cila ka shumë për të ofruar dhe mjaft për të përmirësuar. Një hotel i tillë, thot zëvendës-presidentja e grupit Balfin, është shumë i nevojshëm për të qenë pjesë e rivjerës shqiptare, në mënyrë që vendi të hyjë në artën e destinacioneve më të rëndësishme të mesdheut. Ajo çfarë ne kemi premtuar që në krye të herës, kur kemi filluar të investojmë në Green Coast, por jo vetëm. Ne kemi angazhuar veten tonë dhe jemi të vendosur të zhvillojmë komunitetin, pra mjaft me import të burimeve, qofshin këto burime njerëzore, qofshin këto edhe produkte dhe shërbime, ne shkojmë aty dhe me vendosmëri duam të zhvillojmë zonën. Dhe vendosja një hoteli të tillë në palas, pa tjetër që do i shërbente këtij zhvillimi. Hoteli është projektuar në një ndër plazhet më të bukura të rivjerës tonë. Ky projekt, sipas zëvendës-presidentes së grupit Balfin, ka lindur si produkti një studimi të gjithanshëm të një ekipi prestigjioz ndërkombëtar.